Dy të së mosh, ti i bëj. Dhe ju media, çdo gjë që di. Hallet tona dhe problemet tona, jo çfarë thon ata. Ata deri tani nuk kanë ngrënë asnjë. Ne kemi vajti ata, ju keni vajt. Ne kemi ardhur këtu. Arnjeri, ka arnjeri sot ju që keni qënë, keni parë dikot dhe me të shosh ande anë, ojna. Specialista. Gracias.